përshkrimi i Ademit, kur u krijua. Thot profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Zoti e krijoi Ademin në shëmbulltyrën e tij. Gjatësia e tij ishte 60 para krah. Të gjithë ata që do të hyjnë në xhenet, do të jenë në këtë gjatësi. Që nga ajo kohë, krijesat kanë ardhur duke u zvogëluar. 60 para krah është një ndërtesë 6 tatkaçe. Përse krijesat kanë ardhur duke u zvogëluar? Nga mëshira e Zotit, që sa më shumë të shtohet dia dhe zhvillimi, krijesat vijnë në zvogëlim. Kjo me qëllim që të mos jemi shumë të mëdhenj dhe të bëjmë padrejtësi në tokë. Imagjinoni çfarë mund të ndodhë nëse me këtë zhvillim që ka arritur bota sot, të kishim edhe fizikun e Ademit. Zoti e krijoi Ademin në shëmbulltyrën e tij. Pra të Ademit dhe me atë pamje e zbriti nga xheneti në tokë. Lind pyetja: pse Zoti e thekson se e krijoi Ademin me shëmbulltyrën e tij? Dietarët e hershëm lidhur me këtë thonë: ne nuk e dimë saktësisht pse Zoti e krijoi Ademin në xhenet me shëmbulltyrën e tij dhe më pas e zbriti në tokë po me atë shëmbulltyrë. Kjo është diçka që mund të kuptohet dhe të dihet më vonë. Sot ne kemi teorinë e Darwinit, i cili pohon se prejardhja e njeriu është nga majmuni, kurse profeti me hadithin e lartë përmendur e kundërshton, duke i thënë se njeriu që ditën e parë kur zbriti në tokë kishte pamjen që ka edhe sot. Pasi u dha shpirt plotësisht, Zoti e urdhëroi Ademin që të shkojë tek një grup melekësh dhe t'u jap selam dhe të presë çfarë do i thonë ata, pasi kjo do të jetë përshëndetja jote dhe e pasardhësve të tu. Shkoi Ademi dhe u tha melekëve: "Eselam aleikum." Melekët u kthyen: "Wa aleikum selam wa rahmetullah." Kështu, përshëndetja e parë ishte "Eselam aleikum" dhe jotu gjatjeta, "Përshëndetje, natën e mirë." Kontakti i parë i Ademit me krijesat ishte me fjalën selam, paqe. Thot profeti Muhammed: "Nuk do të hyni në xhenet pa besuar dhe nuk do të besoni derisa të duheni me njëri tjetrin." Aty u tregoi diçka që u ashton dashurinë me njëri tjetrin. "Po," i than, "o i dërguar i Zotit." Profeti u tha: "Përhapni selamin me njëri tjetrin." Të prapër selamin nuk do të thotë thjesht të përshëndesim njëri tjetrin me selam, por të përhapim paqen aty ku jetojmë. Të prapësh paqen është kur sillesh me të tjerët me butësi. Gjithësia fjelloj me mëshirën e Zotit dhe me paqen mes krijesave. Pasi Zoti e krijoi dhe i dha shpirtin Ademit, e përkoi në shpinë prej ku dolën të gjitha monstrat e njerëzve që do të vinin deri ditën e Kiametit. Thot profeti: "Kur Zoti e krijoi Ademin, ai e preku tek shpina e tij, prej ku dolën monstrat e të gjithë njerëzve deri ditën e Kiametit." Sot shkenca ka zbuluar se sperma e burrit formohet dhe vjen nga eshtrat e shpinës së burrit. Thotë Zoti në Kur'an: "Përkujto, kur Zoti yt nxori nga shpina e bijve të Ademit pasardhësit e tyre dhe i bëri dëshmues të vetes së tyre, duke u thënë: A nuk jam unë Zoti juaj?" Ata thanë: "Po, dëshmuam." Të mos thoni në ditën e Kiametit: "Ne ishim të panjoftuar për këtë dëshmi." Teksa lexojmë diçka të tillë, secili prej nesh i shkon mendja tek një pyetje. Asnjërit prej nesh nuk i kujtohen këto momente. Atëherë si do na kërkoj Zoti llogari për diçka që nuk e mbaj mend? Sigurisht ne e besojmë këtë që pohon Zoti në Kur'an, por ajo që na mundon është se si do të japim llogari për diçka që nuk e kujtojmë. Përgjigjja e një pyetje të tillë është se çdo njeri që lind, lind me besim të pastër. Qëndrimi ynë para Zotit dhe dëshmia se nuk do adhurojmë tjetër kënd veç Ti janë vendosur në natyrën e secilit prej nesh kur lind. Është kjo ajo që ka formuar këtë natyrë besimtare të çdo foshnjeje që lind. Është pikërisht ndjenja dhe besimi se ekziston një Zot. Zoti deshte që me anë të këtij qëndrimi t'i jepte formë natyrës besimtare të çdo njeriu. Asnjëri prej nesh nuk e kujton këtë ndodhi. Ajo që na bën ta besojmë që ka ndodhur me të vërtetë është natyra besimtare që ka secili prej nesh. Është ajo që na shtyn të kërkojmë falje dhe të pendohemi për gjunahet që veprojmë. Argumenti për këtë janë ata miliona muslimanë në Republikat Ruse, të cilët, edhe pse jetuan 70 vite në komunizëm dhe ateizëm, duke dëgjuar dhe mësuar mbi mos ekzistentën e një Zoti, me të rënë komunizmi, ata kërkuan fen dhe besimin në Zot. Nga erdhi ky besim ball? Ai vjen dhe buron nga natyra besimtare e secilit prej nesh, me të cilin jemi pajisur që kur kemi lindur. Kjo natyrë dhe kjo ndjenjë kërkon dhe thotë: unë kam një Zot që dua ta besoj dhe adhuroj. Pikërisht për këtë, profeti Muhammed thotë: çdo njeri që lind,
lindë me natyrë besimit të pastër, janë prindrit ata që edukojnë si hebre apo të krishterë. E ke haram o njeri që të ndotësh këtë natyrë të pastër me gjunahe. Të natyrë të pastër njeriu e ndot me duhanin që pi, e ndot duke shikuar gjërat të ulta në televizor dhe internet, e ndot me fjalë të pista, të cilat i shkëmbejnë të rinjt me njeri tjetrin. E ndosin këtë natyrë ata vëllezër me të njëjtit prindër që zihen për shkak se gruaja e njërit ka ofenduar gruan e tjetrit. Kjo natyrë ndotet kur fëmijët ngrenë zërin kundër prindërve të tyre. Kjo natyrë ndotet kur dikush nuk e di se ç'është sejdja për javë, muaj apo vite të tëra. Thot profeti Muhammed, do i thuhet dikujt ditën e kiametit. Nëse do të kishte gjithçka ka mbi tokë, a do e jepje për bamirësi? Po, do të përgjigjet. Zoti do i thot, unë të kërkova diçka më të vogël se kaq. Të kërkova që të mos më shoqërosh rival dhe ti nuk mu binde. Dobitë dhe mësimet që përfitojmë nga sa përmendëm. 1. Rëndësia e modestisë para Zotit. 2. Ti o njeri, je i shtrenjtë dhe me vlerë tek Zoti. 3. Ekuilibroj nevojat e shpirtit dhe ato të trupit. 4. Kushtoj rëndësi ditës së xhuma dhe lutjeve pasi qindis në atë ditë. 5. Mos ndot natyrën tënde besimtare.